Territori i Kosovës për datën 24 mars 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me vranësira të pjesshme dhe intervale me diell. Paraditja dhe pasditja do të jenë me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 11 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët, rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5 e 25 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17 e 59 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 3 deri në 11 gradë Celsius. Podujevë, 3 deri në 8 gradë Celsius. Skënderaj, 2 deri në 10 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 9 gradë Celsius. Prishtinë, 3 deri në 9 gradë Celsius. Gjakovë, 5 deri në 11 gradë Celsius. Malishevë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Gjilan, 2 deri në 9 gradë Celsius. Ferizaj, 3 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik, 2 deri në 9 gradë Celsius. Suharekë, 4 deri në 11 gradë Celsius. Prizren, 4 deri në 9 gradë Celsius.